إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار مدبرتي فالندريمي تقربتم الله سبحانه وتعالى أتاي فالندرويم برتي فالندريم كالبول أتشاء الله عز وجل أوزن رب تدريس كاكوشهم درسا أتشاهم سكاكوشهوزن Dëshmoj se vetëm Allahu meriton të adhurohet, i cili është i vetëm ndaj bashkësh, dhe dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob i dërguar i tij. Salavatet e Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata që e pasën rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Sonte bi dhillatet jemi në një ders nga libra shekhul islami ibn Taymiyyah rahimahullah al-Ubudiyya, ku shekhul islami ibn Taymiyyah fol rreth dy terme ose dy shprehje që kanë të bëjnë me akiden e muslimanit në Allahun Azza wa Jalla dhe pejgamberin alayhi salatu wassalam. Ajo është al-khullatu wal-muhabbatu, nëse për them shkë al-khullatu i vjen miqësi, kurse al-muhabbatu i vjen dashuri. Në esencë të dy terme pa dyshim që kanë ndallime njëra pi tjetrës dhe nuk janë të njëjta dhe kanë të bëjnë me të dërguarin e Allahut Azza wa Jalla posaçërisht me akidin e muslimanit që ka të bëj në lidhje me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. El-khullatu ose miqësia nëse për them gjyshive, po kur fal dyshimi që është ekmelu min el-muhabbatu është më e plot se sa el-muhabbatu dashuria. Dhe kjo i përket pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nga se ai është khalilullah, ai është miku i Allahut azza wa jalla. Përveç që është i dashur i Allahut azza wa jalla, njëkohësisht edhe është i miku i Allahut azza wa jalla. Sipas ulemave, el-khullatu, miqësia, konsiderohet min ekmelu l-meratib l-muhabba, pi kategorive më të plota të dashurisë ose më të larta të dashurisë. Çka do të thotë që ka dallim mes el-khulla wal-muhabba, do të thonë mes dy shprehje ka dallim që tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përveç se është khalilullah, i dashur i Allahut azza wa jalla, ai gjithashtu është khalilullah, që tregon se khalilullah është më e lartë si kategori, si shkallë, dhe më vlefshëm tek Allahu azza wa jalla se sa khalilullah. Përkundrazi, bindja të disa njerëzve se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është habibullah, dhe ai cilësohet shpesh me këtë shprehje, i dashur i Allahut që do të thotë gjyshipe. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është më shumë se kjo shprehje. Allah azza wa jall e ka cilësu si khalilullah mik të vetin, mik i Allah azza wa jall. Kësi, nëse shqyqem këtë cilësi, Allah azza wa jall i ka cilësu, i ka dalu pejgamber të ti. Disa pritune me disa veçori, qka e dalon për të tjere. Mirë po, nëse shqyqem pejgamber të përgjësi, Allah azza wa jall i ka dalu pritune 5, ata e në ullë azmi, pejgamber të me të daluar. Kërse pritune 5 i ka dalu Ibrahimi dhe Muhammedin alayhi salam. Kurse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përveç se ka veçori të ndryshme, e ka edhe këtë veçori ku është Khalilullah, çka do të thotë që nuk mjafton që të them pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vetëm Habibullah, por po duhet patjetër të kemi një bindje se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është edhe Khalilullah. Jo sikur që pretendojnë disa prej grupacioneve të ose fraksioneve në Islam sikur që janë sufit. Ata vazhdimisht të cilësojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me cilësi Habibullah, kurse sa për këtë fjalës cilësisë Khalilullah, mik i Allahut azza wa jall, ata nuk i dhanë rëndësi fare dhe e konsiderojnë se shpreha Habib sipas mendimeve të tyre i përket pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe sipas mendimeve të tyre, domethënë është shkolla më e lartë. Ky është mendimi i gabuar i tyre. Kjo shprehje ka ardhur në ajet kuranor ku Allah azza wa jall thotë al-khillahu yawmaydin ba'duhum bi ba'din awliya ba'duhum li ba'din aduun ila al-muttaqin, thot në ditën e gjykimit do të ketë mish që do ta kenë, domethënë mish në një tjetër që ka pas mishin këtë dynjë. Mirë po, në ditën e gjykimit kur do të dalim para Allahut azza wa jall,
ta dhe ta kemë një amisim e zveti përveç aty një që kanë qenë e më të takim dhe vëqëm. Dhe më thëmë fjallë al akhilla në këtë ajet, tjetë me kuptu se ka misi, qka është misi të manreale për hitë Allah të zëvgjel, që botën këtë dynja, dhe më thëmë kur dy persona dojnë për hitë Allah të zëvgjel një tjetër. Si dhe tjetë me kuptu se ka misi, jo për hitë Allah të zëvgjel, po përshka kufrit, përshka devimit që kanë devju për rrugës Allah subhanahu wa ta'ala. Thati imam al-Kurtubi rahimahullah, ka një hadith që kanë transmetuar shumë ulemat e hershëm të ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, do të ringjallet do të pasi që të vdes një besimtar dhe do të merret të pyetet tek Allahu subhanahu wa taala, atëherë ky njeri do të kërkoj pej Allahut azza wa jall, do të thotë e kam pas një mik në dynjë, çka çdo herë më ka këshilluar për punë të mira, më ka këshilluar që me besu Allahu në besu të dërguarit të tij, se dhe më ka porosit që i respektuar në të Allah të zëvëgjen, kështu që kërkoj për ideje o Allah, që t'ja mundësësh edhe ati, t'jek me mu në gjenet, dhe pas e që të rënë gjallë Allah të zëvëgjen, dhe t'a shpërdeje dhe ato me gjenet, përshka këtë misisë e ka pas për hirtë Allah të subhanë u atare. E kundër të kësaj, thëtë për jamej sa se dhe të rënë gjallët një qafir, pas e që të desë, dhe Allah azza wa jall pasi që ta merë në pytje, dhe të thëtë Allah subhanahu wa ta'ala, e këm pas një mikë në dynja, që ka e gjdara e me ka lagu për adhurimin dajteje, dhe kështu që më bo se bëpë që unë mësë mi respektu porosit të uja, dhe kërkoj për ideje që t'ja mundësë që dhe ati ti tjetë në këtë vend, dhe më thënë në gjene, dhe më si e për njerë dhe shka ti të dash përbjesh me të mira. Kjo dhe më thënë gjendje aty në njerë dhe që ka duhe më përbjit Allah subhanahu wa ta'ala, dhe kanë hëllë, kanë dëshëri, misi me zveti, vetëm vetëm për hirë të Allahot Azzawajal. Allah Azzawajal thëtë, këta njësët, ditën e gjykimit, dhe të kejnë armisi me zveti, përveç aty në shka më të tëkim, përveç aty në shka ndash për hirë të Allahot Subhanahu wa ta'ala, ata në ditën e gjykimit, dhe të duhet pa për dhe të jenë bashku me njën i tjetën edhe nuk të kejnë armisi. Qëfar armisi jenë? Sepse ai që ka qenë pabesimtar, këtë dynjë, edhe ka pas mikun e vetë, shokun e vetë pabesimtar, edhe ka porosit më lagu për rrugës Allah të zëgjel, milon porosit Allah të zëgjel, atëherë këtë dytën e qëkimit, ka me kërku për Allahut që Allah të zëgjel një ashtu denimin, edhe ka me kërku për Allah të zëgjel që me malku edhe me lagu për mshires se vetë subhanahu wa ta'ala. E dytën e qëkimit, ta njerë që se ndash për hirtë Allah të subhanahu wa ta'ala, dhe tjenë të tjilë. Kurse ata që ka dhe duhen për hirtë Allah të zëvëgjën në dynja, Allah të zëvëgjën dhe të jabojt mëshme që ata në mëskera në mëshqime zveti, mirë për të tjenë për atyne që ka Allah subhanahu wa ta'ala dhe të i gradem e shpërbime të data në gjenetin e ti. Në përgjësi njerëzit, ose disa grupacione, ose disa pjesëtarë të këti imeti, mendoj që e në kulle, ose kjo cilësi, mishësi, në përthyshit, i të thonë Ibrahimit a.s. kërse për jamë e s.a.s. i të thonë el-mehabbe. Mirë po, realitet nuk është shto. Nga se el-kulle edhe el-mehabbe janë dy cilësi që Allah subhanahu wa ta'ala i ka cilësu për nga mërë të ti. Mirë po, për jamë e s.a. përveç që ka cilësu me cilësin el-mehabbe, dëshuri, e ka cilësu edhe me cilësin el-khalil, dhe më thënë mik, dës të rejtit. Edhe fjala së shpreja el-kulle, el-mishësi, në vetë vetën e vetë e përfshin kemelin orbëdije. Dhe me thonë atë rëbërin e plot dhe e Allahut subhanahu wa ta'ala. E pa kur për dyshimin, se kemelin orbëdije i takon për jambe e cëllë Allah i sen. Aja është eula nësi, është njeri me meritot për me hinë këtë cilësi, ose më qisu me këtë cilësi, dhe me thonë që me qenë Khalilullah, edhe me kom për aty në shka Allah subhanahu wa ta'ala ka vequ për gjithë njerëzve. Ashtu që shka vequ në mesin njerëzve pejgamberve, e në mesin e pejgamberve ulul azmi, dhe në mesin e ulul azmi e ka bërë disa veqime, e për ty në është Ibrahimi al-Sahab dhe pejgamberi al-Sahab, edhe në pas saj e ka vequ pejgamberi al-Sahab, nga se e ka dhënë edhe misionin e fundit, shpallin në Koranin, shka Allah subhanahu wa ta'ala e ka bërë në shirë për barë njëzimit për minëgjerë për sirës në dritë dhe me thonë në imam. Thët për jamej sallallahu alaihi sallam, thët, o lew këntu më të khri dhe khalile nga i rabbi, dhe të khattu e babakri khalile. Kërë jepë këj hadith, kërë fjallë për jamej sallam, jepë me kuptu se Allahu azze wa jall, e ka marë khalil, e ka konsideru khalil, mi gretit për jamej sallam, sepse thët për jamej sallam, o lew këntu më të khri dhe khalile nga i rabbi, si kur të kisha konsideru, dikom, pos zotit tim, khalil, mi, atër thët, dhe të khattu e babakri khalile, të të kisha konsideru e bubek në radiallahu anhu. Dhe të të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me gjithë respektin, dashurin që ka pasur sahabëve,
asë kënë se ka konsideru Khalil. Sikur dikon të kështë të konsideru Khalil, mirë dretin, një cilësi të më thënë që ka shpi cilësive më të lata, atëherë e kështë konsideru e Abu Bekr radiallahu anhu.